Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nesër është data magjike, 99, e quajnë ditë fatë ja që farë duhet të bëni. Nesër 99 është një nga datat pasqyrë e cila ndodhë vetëm 12 herë në vitë energjikisht këto janë ditë shumë të favorshme ku ne marim dhurata nga universi. Me qënësë është nëndë shtatori kjo ditë dhe perspektivat, mundësitë tona do të udhëhishen nga numri nëndë, ja që farë thotë numerologia si do të ndikoj të këne. Jini të vendosur dhe të gudzimshëm. Nëndë është një paranoj e ndryshimit, Kështu që për të përmjërsuar jetën tuaj, ju vetëm duhet të merë një masa. Nëse keni nevoj për një ndryshim në dashuri, duhet të merë një iniciativën dhe ti të regoni ha të dashuri tuaj atë që ju shqetëson. Nëse dëshironi të gjeni një pun të re, ose të rrisni të ardhurat, edhe për këtë do t'ju ndihmoj numri nëndë. Por nuk duhet të rini duar kryç. Numri nëndë ndihmon ata të cilët janë të gatshëm që të bëjnë gjithë shka për sukses. A i drejton njërzdi të tilë në rrugën e duhur duke u treguar atyre rrugën më të lehtë drejtë qëllimit. 9 shtatori është një ditë të shkëllqyër për të përfunduar disa punë të rëndëstishme të cilat ka njësër më herët. Merë një përgjësi, është e nevojshme të jeni objektiv sot, nëse lindë një problem, mos fajsoni të tjerët, por realisht shikoni ku keni gabuar dhe pse. Bëni më të mirën për t'i zgjidhur ato pa i ngarkuar përgjestin të tjerve. Njërzi që marrin përgjestin për veprimin për e tyre, do të marrin shumë fat nga universi. Të nën do të shpërblejn me forcë dhe pozitivitet. Do t'i ndihmojnë ata të gjenë qëllime të reja, të përcaktojnë prioritetet e tyre dhe të kuptojnë se për çfarë duhet të përpiqen. Mësoni të pranoni njërzit, ashtu si që janë. Kjo është një aftësti shumë e dobishme për ata të cilët duan të gjenë miqë dhe dashuri të re, ose të forcojnë mardhënjet eksistuese. Të nëntat do të zbulojnë shumë nga problemet tona dhe ato që kemi me të tjerët. Mund të zbuloni një sekret, jo shumë të këndshëm për mikun tuaj, ose mund të kuptoni se nuk po mirë një atë të që prisni nga një mardhënje nga i dashuri juaj. Nëse qëlimi juaj është të forconi mardhënjet dhe jo t'i shkateroni ato, atëherë do t'ju duhet të pranoni të metat, do me thënë anët e këqia të atyre që ju interesojnë. Mos të gjykoni dhe mos të përpichni të detyroni, të ndryshojnë për të përshtatur më mirë. Këto janë gjërat që thuet se stilin fat në një shtëpi, pavarësisht nëse jeni të kujdeshëm apo jo, me sigurit do të keni dëgjuar për gjëra dhe situata që mund t'ju stilin fat, mund t'i mbani me vete ose mund t'i keni në shtëpi, pra disa nga objektet apo dhe njërat e shtëpis, nga disa konsiderohen si më me fat, aqë shumë sa që nëse i keni në dhomën tuaj të ndënjes, ose në dhomën të uaj të gjumit, mund të ndryshojnë disponimin dhe pse jo, fatin të uaj. Këtu dhe të zbuloni disa prityre. tyre. Patkoj Shumë kultura besojnë se një patkua në derë, stjel si fat, të tjerët besojnë se hendeku duhet të jetë lartë, ndërsa të tjerët e kunder ta. Gjithë se si është një objekt që konsiderohet se si është shenja të mira në shtëpi. Lullet të freskëta Ata që kanë praktikuar dhe besojnë në metodën Feng Shui e din se lullet janë simbolet të fatit të mirë. Rëndëstishme është të moskesh fera. Pasqyr për balë një vëndit të bukur në shtëpi. Të gjitha shtëpit kanë pasqyra, por pozicion një tyre mund të stjelë më shumë fat dhe energji pozitive. Pas duhet të përdoren gjithmon për të tërhequr energji pozitive, pra vendosteni në një vënd që pasqyron diçka të bukur, si që është një piktur e bukur. O juaj, apo një vazë me lule. Zbukurime me elefant. Elefantët janë më të preferuarit mes shumë kafshëve, pas i konsiderohen të mënqura dhe besnike të dhe për këtë janë simboli fatit. Pra vendosni një jingle të vogël ose një piktur diku në shtëpinë tuaj. Kamomil, kamomili relakson dhe qetëson trupin. Ajo që shumica e njerëzve nuk dinë është se në shumë kultura konsiderohet simboli fatit të mirë. Vendosni një sasi të vogël kamomili të freskët në një enë në dhomën e ndënjes ose në dhomën e gjumit. E dini numërin tuaj me fat, ja që farëthot, shenja juaj e horoskopit. Nëse jeni supersticios dhe i besoni fatit apo horoskopit, duhet pa tjetër të hitni një sy edhe lidhjes që numrat duhet të kenë me shenjën të cilës korespondon data juaj e lindjes si pas shtëpive astrologike. Dashi Dashit gjithmon i takon numri një, a i është dominant, gjithmon i pari, lider i vërtet dhe është më aktiv për të gjitha shenjave të horoskopit. Demi Demi është i lidhur me numrin 2, jo sepse shenja është e dyta, por për shkak të natyrës është të pisë dytë, në të cilën Demi është individual, vjen në nëveprim të plotë. Kër është formuluar individi, a i dëshiron të kryoj kontakt dhe ajo naturisht arriet me shtëpine 2, pra demi është i lidhër me numërin 2. Binyakët, ata i përkastin numërin 3, ajo lidhje nuk është përshkakt të numërit ideal, por përshkakt të aftëstis për komunikim, po ashtu mund të përfajsoj edhe numërin 2, sepse ka në natur të dy fisht kështu që për binjakët numrat të fatit janë 2 dhe 3. Gaforja, definitivisht i përshtatet numrit 4, i cili para fytyron stigurin, shtëpin, vatrën dhe gjitha jo që shpre karakterin e shtëpis të 4 ose karakteristikat e gafores. Luani, në astrologi, luanët janë të lidur me numrin 5. Shtëpia e 5 shënon karakterin e ti, tendencën për teatrin, sportin, argëtimin dhe cirkun. Virgjëresha Shtëpia e 6 është e virgjëreshës e cila është simboli famshëm për detyrat e përdiqme. Gjërat të vogla, pririt, kujdesin shëndetësor dhe mjekësor, kështu që për të numri me fatë është numri 6. Peshorja Gjithmonë e do më shumë gjusë më tjetër se veten, është e shtatë në radhë dhe naturisht përfajson shtëpin e shtatë në horoskop, e cila përfajson partneritet, martes dhe mardënje harmonike. Me gjitha të edhe numri 2 është me fatë për të, në jetën e saj mund të mbështetet në numrin 2 dhe 7. Akrepi Luftë dhe pasion dhe i në vdekje, mandejri me këmbje dhe përsëri rritje nga rënojatë, Këto janë karakteristika themelore të shtëpisë të tet, e cila pasqyron transformimin, seksualitetin, lindjen e fëmijës, rimëkëmbjen, kështu që akrepi në mënyrë të përsosur i përgjigjet numri 8. Shigjetari Shigjetari do largëstit, gjërësit, lartëstit, udhëtimet, fen, filozofin dhe lirin, Plotësisht për puthet me shtëpine nënd në horoskop, kështu që për disa nëmri nënd ka rëndësti të madhe. Kjo është sepse me shigjetarët zotëron të Jupiteri, planeti më e mirë si pas astrologëve. Britsjapi Kjo shenjë është e lidhër me progresin, kështu që suksesi i saj është i merituar, i fort dhe i sigurët. A i është i barabart me shtëpin e djetë e cila karakterizon kurorën e suksesit, kredibilitetin dhe karierën e shkëllqyëshme. Numëri ti me fat janë numëri djetë dhe numëri një. Ujori Ujori përfajson shtëpin njëmbë djetë në horoskop dhe është i lidhur me njërës të afert, humanizm, filantropi dhe shërbime sociale. Prandajat i takon numri njëmbëldjet dhe numri 2. Peshqit Peshku është i fundit në vargun dhe gjithmon është i lidhër me shtopin e njëmbëldjet e cila i përfshin në ndratë ndërgjeshëm, të menduarit, spitalen, qmendinat, burgje dhe laboratorët. Numri njëmbëldjet dhe 3 karakterizojnë peshqit. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato, falemin derit që e pa të video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit.